është arrestuar në Rinas avokati Alban Bengasi, i cili prej disa kohësh ishte shpallur në kërkim në kuadër të dosjes Plumbi i Art. Sipas SPAK, Bengasi kishte paguar 120.000 euro për të vrarë ish gruan e tij. Ka qenë dëshmia e Nureddin Dumanit ajo që fundosi avokatin, ku ndër të tjera, përpara hetuesve, ai tha se Alban Bengasi kishte kërkuar që ish bashkëshortja e tij fillimisht të dhunohej brutalisht e më pas të vritej. Çifti ishte ndarë prej kohësh për shkak të dhunës, ish bashkëshortja ishte pajisur edhe me urdhër mbrojtje. Avokati gjithashtu akuzohet se në bashkëpunim me grupet kriminale tentoi të manipulonte provat në dy vrasje për të fajsuar persona që nuk kishin lidhje me ngjarjet. Ai u prangos në aeroportin e Rinasit teksa kthehej nga Dubai.